Paketa e rimërkëmbjes duhet të përmbajë deri në 400 milion euro, kështu është shprehur kreu i shoqatës Albert Nasto në një dalje për mediat. 10 kërkesa me vlerë deri në 400 milion euro duhet të përmbajë paketa e rimërkëmbjes që sipas shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm duhet të miratohet sa më parë. Në një konferencë për mediat, kreu i shoqatës Albert Nasto ka paralajmëruar protesta nëse qeveria nuk reagon për 15 ditë. Nëse vazhdon kështu, qeveria nuk ndihmon rreth 80% e biznesit, do falimentojë. Mbas 15 ditëve ne do fillojmë ato që na jep ligji, forma dhe mënyra të ndryshme, pavarësisht epidemisë, forma dhe mënyra të ndryshme që nga greva, protesta, mbyllje subjektesh apo dalje dhe lypje nëpër rrugët e Tiranës apo të qytete të tjera. Kërkesat e biznesit janë të fokusuara tek ulja e taksave, faljet e detyrimeve dhe bonus prej 1200 euro për 6 muaj për biznesin e vogël, sinkron. Shoqata e biznesit thosë se nëse këto masa nuk ndërmerren sa më parë me 10 biznese do të falimentojnë teksa thonë dhe numrin e sipërmarrjeve që janë mbyllur deri më tani. Qeveria të nxit dhe inkurajoj sa më shpejt plani e rimërkëmbjes ekonomike të përgjysmohet taksat dhe tarifat vendore, të rishikohen dhe kompensohen të gjitha faturat e energjisë elektrike dhe të ujit, çdo biznes i vogël të financohet për këtë periudhë, flasim për 6 muaj, me 1200 euro, të krijohet një fond garancie për kreditimin e bizneseve të vogla me interes favorizues deri në 2% dhe pjesën tjetër të barës të interesit apo guaj shteti. Se takon nismave të qeverisë për të hequr tatim fitimi për biznesin me xhiro deri në 14 milion lek dhe vendosin e pragut të ri të TVSH 10 milion lek, ata kanë dyshime se mos është premtim elektoral.